Dy djemë të rinjë të cilët grabitë një vit më parë argjendarin e familje Sinanaj të ndodhur në zonën e servis në Tiran për 2013-ës, vojnë të nimi në bugje shqiptare për vebën penale të vjedhjes me dhun. 30 vjeqari Redi e lindur dhe banues në Shkodër dhe 27 vjeqari Klojdan Martini, lindur dhe banues në Dibër, janë dënuar nga gjukatë e Tiranës me nga 5 vjetës e cili për grabitë në bashkëpunime cila mbeti në tentativë, dërse me zbritin e një të, të dënimit, dy autorët u dënuan përfundimish me nga 3 vjetë e 4 muaj përgjim, Grabitja ndodhi pak pas me zdi dhe 31 të torit të vitit 2012, kur Rjolli dhe Martini hynë në argjendari dhe të maskuar e në nën kërsenim, arritën të grabisin sasin e bishuve që ishin të ekspozuara. Autorët arritën të lërgon me motor, por njoftimi në kote shpeti policis nga përnarja argjendaris, bëjtë të mundur që ty të rinjë të vjeshin në pranga pranë zonës e domjes. Grabit si të ndoqë me njëherë pas njëjarjes edhe nga policia private e argjendaris dhe gjatë momenti që kanë kuptuar që janë ndjekje, të rinjë kanë flakur floririn e grabitur, i cilu gjithë mëte nga policia. E njëta argjendari u bësër i shprej e grabitjes me njësën e kësaj të mërkure, dërsa dy autore veç fërërit të grabitur nuk ursujen të plagosin dhe pronarën e argjendaris, duke që luar me tyten e qeluar me tytën e pistiloletis në kok, Olta Sinana e shvajza e Rapo Sinanajt, i cili në vitin 2011, beti viktime një tentative grabitje në argjendari nga Viktor Gushi.